Ushtrimi 6 në faqen 25. Pika A. Vërtetoni që shuma e një numri racional me një numër iracional është numër iracional. Atëherë, marim një numër A, çfarë do numër racional. Marim dhe një numër B, çfarë do iracional. Duhet të tregojmë që dhe shuma A plus B është numër iracional. Supozojmë të kundërtën. Supozojmë si kur numri A plus B nuk është numër iracional, por është numër racional. Atëherë shënojmë me C shumën A plus B dhe supozojmë se numri C është numër racional. Pra kemi A numër racional, B-ja iracional dhe shuma e tyre përsëri racional. Veçojmë numrin B. Me qënë se C-ja është e barabart me A plus B, B-ja është e barabart me C minus A. Duke qënë se dhe C-në kemi supozuar racional, dhe A-në kemi numër racional, nga mësimi 7 i këti kapitulli, kemi shpjeguar që diferenca e dy numrave racional është numër racional. Do të thotë që B-ja është numër racional. Mirë po, ne bën e kemi marë numër iracional. Kjo kundërthënje tregon që supozimi ynë që C-ja është numër racional, pra shuma e A-s me bën, është i gabuar. Do të thotë që shuma A plus B është numër iracional. Pika B e ushtrimit. Vërtetoni që prodhimi i një numri racional të ndryshëm nga zero me një numër iracional është numër iracional. Atëherë përsëri marrim një numër A nga numrat racional, por A-ja në këtë rast jetë i ndryshëm nga 0. Marrim dhe një numër B iracional. Duhet të vërtetojmë që prodhimi A her B është numër iracional. Shënojmë me C përsëri prodhimin A her B. Dhe supozojmë se C-ja është numër racional. Pra nuk është nga I-ja. Meqense C-ja është e barabartë me A her B, atëherë B-ja është e barabartë me C për mbi A. Thyesa C për mbi A ka kuptim sepse A ne kemi marrë të ndryshme nga 0 që në fillim. C-ja është numër racional nga supozimi. A ne kemi nga kushti numër racional. Dihet që raporti i dy numrave racional është numër racional, kështu që dhe B-ja është numër racional. Mirë po, nga kushti ne e kemi bën iracional. Dhe dim që bashkësia e numrave iracional dhe racional janë jo prerëse, pra prerja tyre është boshe. Kështu që një numër nuk mund të jetë njëkohësisht dhe racional dhe iracional. Me qënë se ne supozuam që C-ja është numër racional, atëherë supozimi ynë është i gabuar. Do të thotë që prodhimi i dy numrave ku njëri është numër racional i ndryshëm nga 0 dhe tjetri iracional, në qenë ka numër iracional.